Flasim tani për një tjetër funksionar të lartë, për çfarë dyshohet ish zëvendës drejtori i policisë së Vlorës Ilirian Balla, Klodi. Janë të njëjtët të penduar të drejtësisë Drolli dhe Shusha, të cilët kanë deklaruar se kreu i grupit kriminal Ilirian Duqellari kishte garanci dhe lidhje të forta në policinë e Vlorës për të kryer aktivitetin e tij kriminal në fushën e trafikut të narkotikëve nga Shqipëria në drejtim të Italisë. Drolli dhe Shusha deklarojnë se Ilirian Balla, ish zëvendës drejtori i policisë së Vlorës, jepte garanci për pjesën toksore të trafikut. Pra, për pjesën nga kultivimi, magazinimi dhe deri në momentin që niseshin skafet nga brigjet e Vlorës. Ndërkohë që sipas tyre, zëvendës drejtori i policisë së Vlorës në kohën që ka ndodhur vepra penale, ka qëndruar bashkë me Maksim Sotën dhe të penduarin e drejtësisë Shusha në shtëpinë me qira që paguhej nga Ilirian Duqellari. Dhe për këtë arsye, prokuroria ka ngritur gjithashtu akuzë zyrtare për zyrtarin e lartë të policisë dhe janë dhjetra përgjime dhe vëzhgime, por gjithashtu edhe foto të siguruara dhe të vëna në dispozicion nga i penduar i drejtësisë Shusha, gjithashtu i përfshirë në trafik droge dhe i arrestuar nga italianët, që sipas prokurorisë bëjnë të ditur dhe konfirmojnë faktin se Balla, pra zyrtari i lartë i policisë, ishte një ndër mbështetësit kryesor dhe garantonte çështjen e trafikut të drogës. Madje një moment, shpjegon i penduar i drejtësisë, Balla u transferua nga policia e Vlorës për në komisariatin e policisë së Dibrës, e pikërisht në këtë pikë, me sa duket, pati edhe një lëkundje të aktivitetit kriminal të grupit të drejtuar nga Ilirian Duqellari. Por oli festim Lela, e cili është këtë? Duhet theksuar se festim Lelaj në kohën që ka ndodhur vepra penale, sepse bëhet fjalë për trafik droge të kryer nga 2014 deri në vitin 2017, ndodhe në drejtorinë e kufirit në policinë e Vlorës. Sipas të penduarve Drolli dhe Shusha, ai merrte 15.000 euro për të garantuar pjesën detare të trafikut, madje në përgjime dhe në dëshmitë e tyre të penduarit, e cilësojnë atë si festim koklopa. Sipas tyre, ai ishte një person i cili merrte para hapur nga trafikantët dhe nga kreu i grupit kriminal Ilirian Duqellari për të garantuar këtë trafik. Duhet theksuar se festim Lela ka një tjetër dënim mbi supe për përfshirjen në trafikun e 2.5 ton drogë nga porti i Durrësit për në portin e Anconas në Itali, dhe kjo është akuza e dytë zyrtare. Dhe duhet theksuar që sipas të penduarve të drejtësisë, ai merrte shumë të konsiderueshme parash. Madje të penduarit nxjerrin edhe emra të tjerë të zyrtarëve të lartë dhe flasin për inkriminimin e shumë zyrtarëve dhe për gjendjen alarmante se si zyrtarët e policisë dhe punonjësit e policisë ishin të përfshirë në çështjet e trafikut të drogës, duke pranuar para nga trafikantët që t'i linin ata të qetë për të kultivuar, magazinuar dhe më pas trafikuar sasi të mëdha droge nga Shqipëria në drejtim të Italisë. Edhe në rastin konkret, sipas të penduarit të drejtësisë Festim Lelaj, në momentin që u transferua Ilirian Balla, edhe ai u transferua pa kohë më vonë nga drejtoria e policisë së Vlorës për në qarkun e Dibrës. Për çfarë dyshon?